këto detajet e, e tankeve dhe të, të avionve, por për të ndalur pak të fjallimi i, i Putin. Sa sot se uh, përëndimi kërkon që një luft lokale ta akthej në një luft globale. Êshtë luft lokale, si thot Putin, apo globale? Dhe pse po zvarnitet ka që? që? Përsa për ko përëndimi është gjithi unifikuar, është bëhet fjallë për një luft globalet. globale. Globale. Po përplasën fuqit në laja, fuqi me, me armë bërthamore, me municione, me fuqi shumë uh, të pak ufizuara. Uh, ajo që unë të doja të shtoja, është që uh, zidhe që kërko duhet jetë e shpejt. Sepse pëse uh, nga fjalimet e të dyve, dhe të presidentit Biden dhe të Putin, duket si kur gjëja është to be continued, dhe më thënë po vazhdojnë pa, pa nja fatë. Pa... Uh, Pa një parashikim. Parashikimet e parat luftës, si, si nga trupat, nga generalet e, e, e Rusisë e Putinit, ishin që brenda 72 orës ata këshin përlogaritur që të mërnin në Kjevin. Iko e punë. Por rezistenca patriotizmi i popët e Ukrajinës, duke shtuar këtu edhe ndimin e përëndimit, e bëri që kjo luftë të zjasi për te një viti. Uh, parashikimet edhe në bas të rezistencës, por në bas të, të, të armatimeve dhe të fuqisë financiare të Rusisë, janë që lufta mund të zjasi përbalot nga, nga nga në Rusis dhe në fund të 2025-ës. Nuk e di sa do jetë i pregatitur për rëndimi, po edhe Ukrajina mbi të gjitha, vetë, për, për të përbaluar një luft përbaluar. ka ishtë Sëpse për... lufta në vetë nuk ka filluar në shkurtën e në vitit kalumë. Të kaluar, pa. Pregatitit për luft kanë filluar që në vitin 2008, edhe këtu ka disa dënën dhe statistika. Në vitin 2008, Putini me një vindim të tilë, kryoj një fond fondin komtar rus. Fondi komtar rus nuk është si fondi sovran i Norvegjisë, që përdoret për për investime, për si fond investimes ku fondin sovran norvegjez ka aksione në mbi 9300 kompani. Fondi uh, komtar rus është krijuar në 2008, në 2014 në kur u aneksua Krimea ishte vetëm në 1% të GDP-s. Në një muaj para për vazhdimit të luftës, ishte në nivelin e 10.5% të GDP-s dhe aty kishte kesh në mbi 200 miliard dolar. Pra ishte uh, GDP-a e rusisë është mbi 2 trilion, ata kishin në gjëndje keshi dhe në bastë të saj po përbalojnë edhe edhe vetë kostët e luftës të shpër. Në e një qartë? vit kanë shpenzuar diku tek të 3.2% të këti fondi. fondi. Që që kanë akoma kapacitetet Sa e ekonomike. Sa ishte në vlerë? Uh... Mbi 200 miliard. 200 miliard kesh. Kesh. Ndërkohë gjatë, jo. ndërko, gjatë vitit kalum, 20 miljard dolar janë paguar vetëm nga Gazpromi për qështën e luftës. Dhe të gjitha kompanit e tjera, gjithashtu kanë kan, kan, kan dhënë fonde për pjesën e luftës. Një Ka një ekuacioni luftës, po.